kampit të Porto Palermos, Zoti Lek Pervizi, Zoti Lek Mirakaj, Zoti Dine Dine, Zoti Bibia Mirakaj dhe Zonja Rudina Dema Mane. E nderuar Zonja Suli, e nderuar Zonja Bardyli, e nderuar përfaqësues i Bashkisë Himar, nën kryetari, e nderuar Zoti Fezollari, kryetari i Shoqatës Kombëtare Antikomuniste të ish përndjekurve politik, të nderuar miq, zonja dhe zotrinj. Ndihem e nderuar të marr pjesë në këtë veprimtari përkujtimore. 23 gushti është shenjuar nga Parlamenti Evropian si dita e kujtesës evropiane për viktimat e komunizmit dhe fashizmit. Një ditë homazhi e kujtese për ato dhjetra miliona jetë njerëzore të kputura në mes. Ato drama e tragjedi personale të të gjithë shoqërisë njerëzore, të shkaktuara nga këto dy skaje ekstreme të regjimeve dhe ideologjive, dy skaje të së njëjtës hymnerë, dy anë të së njëjtës monedë kriminale siç ishin nazifashizmi dhe komunizmi. Shpesh këshillohet se për të ecur përpara nuk duhet kthyer koka pas. Po aq shpesh thuhet edhe kundërta, që të kesh siguri dhe garanci për të mos u ripërsëritur e liga në të ardhmen, një sy duhet mbajtur gjithherë nga e shkuara. Çfarë harrohet, rrezikohet të ripërsëritet. Ka vetëm 3 dekada e pak që Shqipëria u nda nga diktatura komuniste. Foshnjët e lindura në atë kufi, thyerjet historisë tashmë janë prindër, prindrit e tyre janë gjyshër nipash e mbesash. Është shumë e vështirë të shpjegohet fëmijës së sotëm se çfarë ishte burgu i ndërgjegjes, se çfarë peshte kishte dera e qelis, sa erët ishte humbella e galerisë ku punoi skllavërisht, se çfarë makthi ishin telat me gjëmba, apo sa vriste plumbi që qëllonte në emër të ideologjisë që ndante shqiptarin nga shqiptari, nënën nga biri, motrën nga vllai, fshinjin nga fshinji, që i ndante me bariera frike e urrejtjeje, refuzimi e mohimi. 3 dekada janë një kohë shumë e gjatë për individin, por janë pak në jetën historike të një kombi. Edhe atëherë kur jeta e sjell që të prekësh pak histori para syve si këtu, që bëhet edhe më dramatike, ndoshta pikrisht për shkak të kontrasteve të hatashme. Porto Palermo, kjo perlë e bregut ton, dukej si zgjedhja më djallëzore për të detyruar bashkëjetesën e mrekullisë me diell, det e mal dhe makthit me të cilin pushtusit dhe sundusit e këtij vendi mbyllnin, izolonin, e rrekeshin të shtypnin, e shuanin kundërshtarët e tyre. Mundet vetëm ta imagjinosh e ta ndjesh, po jo ta përshkruash, se si mund të jetë një burg që këtej ka murin që mbyll trupin dhe andej jep syrit lirin që të prek pafundsinë e horizontit mbi det. Është kaq e vështirë për të gjithë ne që vim nga një kohë tjetër, që të imagjinojmë se si mund të ketë qenë terri i qelisë në këto oazë të natyrës me diell që nuk perëndon kurrë. Së paku 13 muaj, 1949-1950, ky vend u tentua të bëhej varr ëndrash dhe mal vuajtjesh njerëzore. Por dy lekët, Pervizi e Mirakaj që ndodhen këtu e të tjerët, si të mbjetuar të asaj kohë tegër, janë dëshmia se asgjë në botë nuk mund të jetë më e fortë se qenia njerëzore. Se liga që i ra gurit dhe e theu i ra njeriu dhe u thye vetë, sepse njeriu është më i fortë se vetë liga. E dashur Genta, falenderoj për iden e autoritetit të dosjeve që përzgjodhët ndani me publikun këtë histori në ditën e kujtesës, ku krahas dokumenteve arkivore, do të flasin dëshmitar okular të saj. Një nga dëshmitarët e dorës së parë, po që nuk është më mes nesh, është Debiri Dërmiu dhe i gjithë Shqipërisë, shkrimtar idealist dhe antifashist, Petro Marko. Kundërshtar i çdo regjimi, shpirt i lirë nga letërsia dhe ushtar i lirisë, Petro Marko përpara se të mbyllej në internim në ishullin italian të Ustikës, u internua siç shkruan vet ai, në dheun e vet në fshatin e tij në Tërmishun pranë kësaj kalaje. Sot ne rikujtojmë me dhëmbje respekt 82 burrat, 62 gratë dhe 37 fëmijët, të cilët bashkëtuan me vdekjen në birucat e kësaj kalaje për 13 muaj. Ata 82 burra u rrëmbyen përdhunshëm prej shtëpive e punëve të tyre të përditshme dhe kamp pas kampi u surgjynosën në muret e kësaj kalaje.
Ato 62 gra u nxorën pa mëshirë prej shtëpive e kujdesit për fëmijët dhe familjet dhe u degdisën në këto biruca. 37 djem dhe vajzat të mitura u konsideruan gjithashtu armiq, i ndan nga fëmiria dhe i ndryn dhunshëm në ferin që urrejtja në emër të ideologjisë kishte ndërtuar në këtë skaj parajse të natyrës. Persekutimi komunist është një pjesë e errët e historisë moderne shqiptare. Fatkeqësisht ende jo e njohur siç duhet, ende e paqortuar dhe e kuptuar në të gjithë kompleksitetin e saj, pjesë e një tragjedie që pushtoi gati gjysmën e botës dhe e bëri këtë botën tonë të vogël shqiptare të zymte tragjike. Kampi i Porto Palermos në këtë kala është gjithashtu një nga faqet që duhet studiuar, ekspozuar dhe njësoj si viruset që vriten kur dalin në dritë të diellit, duhet të ndriçohet nga drita e njohjes për të ndarë përfundimisht me të. Mbietesa juaj të dashur miq është sa fat individual, po është një detyrim për të dëshmuar të vërtetën tuaj. Një lloj si frati i madh Azef Plumi, juve ju kurseu e keqja për të rojtur e për të dëshmuar mbi të. Është faljush duke njohur të shkuarën, do të jetë më e sigurt edhe vetë e ardhmja. Të nderuar miq, viktimat e ishtë edhe ishtë persekutuarit për regjimi totalitar meritojnë dhe do të vijojnë të meritojnë të gjinderimin dhe respektin e shoqërisë dhe të brezave. Sa më shumë të nxjerrim nga raftet e plurosura në dritën e publikut këto histori, aq më vendosmërisht do të ndahemi prej tyre, duke alën dëshkimin jo urrejtjes e hakmarrjes, por gjykimit të historisë dhe institucioneve demokratike. Për ndjekja që preku edhe Petro Markon, shënjoi në mënyrë të njëjtë si të burgosur edhe komunistët në fillim kur luftonin për çlirimin e vendit, edhe antikomunistët më pas që dëshironin një Shqipëri me fytyrë nga Perëndimi. Në kryet herës, sipas direktivës së Jakomonit, të datës 5 qershor 1939, të gjithë personat të cilët çmohen të rrezikshëm për sigurinë të internohen nga 1 deri në 5 vjet. Vetëm 2 muaj pas pushtimit, autoritetet italiane urdhëruan krimin e fushave e kampeve të internimit në mjaft zona të vendit, mes tyre edhe këtu në Porto Palermo. Patriotët e luftëtarët antifashist, që kishin filluar të organizoheshin kundër pushtusve, do të provonin të njëjtin fat edhe në kampet e tjera të internimit në Shqipëri dhe në Itali. Në këtë vit të 80 vjetorit të çlirimit, nderi me respekt të thellë për patriotët antifashist, të internuar në kampet e fashizmit, që bashkë me luftëtarët e Ushtrisë Nacional Çlirimtare sakrifikuan rinin dhe jetën e tyre për lirinë e vendit. Më lejoni, zonja dhe zotrin, të ndërtoj një paralele për dy grupime shoqërore më të goditura prej komunizmit, ishtë persekutuarit dhe ishtë pronarët. E bashkë me ta, edhe vetë idealistët e sistemit. Ata që besuan dhe luftuan në emër të një ëndre dhe u bën, po ashtu, viktimat saj. Në emër të drejtësisë sociale, gjatë dekadës së fundit, ligjet, politikat, programet dhe institucionet shtetërore janë marrë në mënyrë të posaçme me këto dy grupe të persekutuara. Për të vendosur në vend pa drejtësitë e totalitarizmit dhe rikthyer të drejtat e grabitura për ish-pronarët dhe jetët e përgjakura për ish persekutuarit. Qëllimi ynë është që sa më shumë të rikthehen këto të drejta pronarëve, aq më shumë do t'u heqin atë damkën e të qenurit ish, që ka qenë një gjyle e rëndë në politikat për drejtësi sociale, sidomos ato të pronësisë. Qëllimi ynë është e do të jetë që sa më shumë të riintegrohen ish të persekutuarit në jetën dhe shoqërinë demokratike, aq më shumë termi ish do të mbetet një shenjë e të kaluarës totalitare, një referencë e shoqërisë dhe e historisë. Cilësorin ish të pronarëve po u heqim se ata duhet e po gëzojnë e do të gëzojnë realisht pronat e tyre. Cilësori ish për të përndjekurit do të jetë gjithmonë, sepse vuajtjet nuk mund të shuhen, sepse të përndjekur të ri nuk ka dhe nuk do të ketë. Trajtimi i çështjes së viktimave të totalitarizmit, pasardhësve të tyre dhe ishte të përndjekur e politik në kontekstin e një demokracie liberale, siç është sot shoqëria shqiptare, është një çështje komplekse. Në radhë të parë, është një çështje politike. Në sensin që shoqëria, shteti dhe institucionet duhet të njohin katërcyprisht për masat e kësaj traume politike dhe shoqërore. Por edhe të krijojmë kushtet që të drejtat dhe liritë të lulëzojnë për të gjithë
që institucionet demokratike t'i forcojmë, që vlerat demokratike të jenë udhëharta e Shqipërisë evropiane dhe që të gjitha këto procese për ishtë përndjekurit të gëzojnë patjetër akses, përfshirje, kontribut dhe prosperitet. Është një çështje ekonomike. Është kompensim sado i konsiderueshëm qoftë, nuk mund të kthej jetët e humbura, të përgjakura e të gjymtuara. Ne duhet krijojmë dhe synojmë të krijojmë kushtet që liritë ekonomike dhe tregjet e lira të jenë aksesi dhe destinacioni i këtij grupi shoqëror. Është një çështje ligjore. Në tryezën time, si dhe në kalendarin e punës së kuvendit, kemi propozimet për ndryshime në ligjin për trashëgiminë kulturore dhe muzet, në ligjin për garantimin e integritetit personave që zgjidhen, emrohen ose ushtrojnë funksione publike në kuadrin ligjor dhe nënligjor për pafajsinë, amnistinë, rehabilitimin dhe dëmshpërblimin e ishtë të dënuarve politik të regjimit komunist. Këto propozime do të kenë vëmendjen time maksimale. Kuvendi do të bëjë më të mirën për të plotësuar e përmirësuar legjislacionin për trajtimin, dinjitetin dhe prosperitetin e ishtëpërndjekurve, njohjen e trashëgimisë së tyre politike, njerëzore e kombëtare si pjesë e historisë dhe trashëgimisë tonë kombëtare. Duke falendëruar autorin dhe grupet parlamentare për këtë punë dhe duke qenë se këto çështje nuk janë dhe nuk duhet të jenë çështje partiake, do të synojmë mbështetjen dhe konsensusin e të gjitha grupeve parlamentare për shqyrtimin dhe miratimin e tyre. Është një çështje sociale, e cila presupozon drejtësi sociale dhe nxitjen e kontributit tyre për kohezion social. Është një çështje e edukimit demokratik dhe qytetar, që brezat e sotëm dhe të ardhëm të Shqipërisë të njohin këtë faqe të historisë tonë, e cila do t'i bëjë ata, por dhe të gjithë ne, të vetëdijshëm dhe të përgjegjshëm, që dashuria e mund urrejtjen, e mira të keqen, mirëkuptimi grindjet, toleranca konfliktin, urtësia dhunën dhe interesi publik e kombëtar, interesat individuale dhe partikulariste. Prandaj, kultura e respektit, paqes dhe pajtimit duhet edukohet të brezat e rinj përmes sistemit arsimor dhe burimit do të akoroj të një edukator publik duke falenderuar edhe njëherë organizatorët e kësaj veprimtarie, Gentën, Aldën, po dhe të gjithë të tjerët, shpremir njojën time dhe të kuvendit Shqipëris për qeverinë suedeze, Bashkimin Evropian dhe Komisionin Ndërkombëtar për të Zhdukurit dhe mbështetjen e veprimtarive të autoritetit, si dhe për qeverinë e Zvicrës dhe Fondacionin Konrad Adenauer për mbështetjen që japin ndaj veprimtarisë së kujtesës. Mirënjohja shkon gjithashtu për komunitetet fetare, për mbështetjen e tyre shpirtërore dhe njerëzore ndaj lehtësimit të integrimit shoqëror të shtresës dhe ruajtjes së vlerave të lirisë, të drejtësisë dhe të humanizmit. Faleminderit shumë.